Ky është gëzim gura, prej vite shjeton në këtë karike me rota, por edhe pse në kushte jo të mira shëndetsore, a i përpichet gjdo dit të mbledh kanace për të mbajtur gjallë familjen e ti prej 4 antarës. Shumë vite e më parë, gëzimi ishte në punë, por në në të cilën a i ishte i punësuar falimentoj, por fatkitsit e ndoqën, gëzimi pësoj një aksident të rënd, nga i cili ju dëmtuan këmbët. Kam qenë punë, dole në punë, u mëllë në jo së so e mëllë, e mëllë, në dëmarja në iku. A një fillovë, a lidhje këna, se arion, të lekë. E vështia së shio, dili, maqinat, njëzët, të shtuin, të sili. Vetë me kanacë. Vetë me kanacë, që mbetë, vetë me kanacë. Gëzimi jeton në një shtëpi të dëmtuar nga tërmeti i fundit, por si që thota i, me kanacët që mbledh me zi ushen veten dhe familjen. Një shpia dhjeta, ja, Si të stërgo atë e të gënë vetë, se shpija për zonë, që a shpija e vjetë e shumë. Për bashkë shorten e ti, jetë e sa është shumë e vështirë, sidomos për dy fëmijët e tyre minoren, të cilët porite në kushte mjaftë të vështira. Gaca vjen të rritë, do kushtet, sheftirit, fmit, nuk e bëjdojt, asë janë nuk e përët, se këfarë. Sa leke, në veshën pension e këti jash? Ku? Në kanatë që jetë, ja shes kanatë që s'ka ma se janë shpjes, vërë se janë Jeta për këtë familje është zëdit një luft për të mbajtur frymën gjallë, dhe për të jetuar me dinjitet